Ta Olan Balla në këto 10 vite e qeverisë të Partisë Socialiste ka qenë prezant në presidencë gjatë betimit të pothuajse të gjithë ministrave socialist. Të shtunën e 15 korrikut, ai ngjiti shkallët e presidencës, kësaj herë për të betuar vetë si ministër i punëve të brendshme. Ky ishte momenti kur Ta Olan Balla vendosi dorën mbi kushtetu duke u betuar për të qëndruar besnik. E më pas, ploturime nga vetë presidenti Bajram Begaj, kryetarja e kuvendit Lindita Nikolla, nën kryetarja e kuvendit Ermonela Thelaj, ministri Amilva Ekonomi, Nasip Naço, kryetari i Komisionit Parlamentar të Sigurisë, si dhe bashkëpunëtorët më të ngushtë. Ora 11:40 minuta e gjeti Bledi Çuçi në derën e ministrisë, të cilën e drejtoi për më shumë se 2 vite e gjysmë për t'i rezervuar një pritje më shumë se miqësore pas ardhsit Ta Olan Balla. Krahastafi të ngushtë me të cilët ka punuar si kryetari grupit parlamentar socialist, marrjes së detyrës në këtë ministri, ju bashkua edhe djali i tij, Robini. Ta Olan Balla u takua me kupolën drejtuese të policisë së shtetit, me të cilët duhet realizoj pritshmëri të shumta, duke nisur nga ato të zbardhjes të shumë ngjarjeve kriminale të rënda, përfshi sulmin terrorist mbi Top Channel në 27 mars të këtij viti. Sikurse goditja grupeve kriminale të reja e të vjetra, aktive në të gjitha qytetet e vendit, me një shkallë sofistikimi në rritje. Gjatë të gjithë karrierës së tij politike, Ta Olan Balla është një prej figurave më të atakuara politikisht të Partisë Socialiste, prej opozitës e posaçërisht prej Sali Berishës. Ta Olan Balla në këto 10 vite qeverisje të Partisë Socialiste është ministri i 5-të pas Sajmir Tahirit, Fatmir Xhafajt, Sander Leshajt dhe Bledi Çuçit, të cilit i besohet drejtimi një prej ministrive më delikate nga ku pritshmëritë e qytetarëve për më shumë rende siguri publike, krahas atyre të kryeministrit Edi Rama janë të lartë.